Në Ditarin orës 9, ndër të tjera juftoj të ndishni. Dhe këti ndryshimi opozitor... Albin Kurti shpall fitoren dhe fton LDK në koalicion, reagon Vjosa Osmani. I ri i Republikës Kosovës. Edhe në projekte përbashkët me koalicion para. Loreqa e Ramush Haradinajt e që vendin në zgjedhje dhe si pas rezultateve të KQZ-s, sa i renditet i 4-ti, por për diçka kryeministri në ikje nuk ka pendes. Dhe popullit, sidomos në momente pra të presioneve politike në nivelin, du vetëm me dokumente pra. Ilir Meta vlerëson zgjedhjet në Kosovë si shembull i shkëlqyer i funksionimit të demokracisë dhe i besimit të demokracia dhe vota e lirë në një rajon që vuan nga autoritarizmi dhe pamundësimi i zgjedhjeve tërësisht të lira. Kryeministri Rama uron Albin Kurtin dhe Vjosa Osmani. E nisim me njerë me zhvillimet kryesore, sigurisht me fokus në Kosovë atje ku opozita ka fituar zgjedhjet. Albin Kurti vetëvendosjes së shpalli fitoren pas një avantazhi të lehtë që mori ndaj Vjosa Osmanit, kandidates së LDK-s për kryeministre. Rezultatet paraprake nuk përfshin votat me kusht, votat me post, si dhe votat e personave me nevoja të veçanta. Dhe festimet nisën përpara mesnatës, teksa dukej edhe trendi i rezultateve në Prishtinë, kanë qenë të parët simpatizantët e vetëvendosjes, ata që kanë dalë menjëherë në sheshin Skënderbesi, kurse kanë rrethuar edhe selin e vetëvendosjes për të festuar e për të pritur më pas edhe fjalën e rastit të zotit Kurti. Përpara se të shkojmë tek fjala e tij, ndiqni festimet dhe reagimet në sheshin Skënderbej në Prishtinë. Pas meje po festojnë, po valvisin flamuj edhe po këndojnë. Në tinguj feste edhe të tilla ritme duken në sheshin kryesor të Prishtinës, pikërisht mbështetësit e vetëvendosjes. Nga Suedia me votuar. Mirëmbroma, po ju shoh që festoni në shesh, nga vini sonte? Unë vi nga Suedia. Keni ardhur vetëm për të votuar? Enkas për të votuar. Dhe me sa duket derisa jeni këtu dhe po festoni, keni votuar për Albinin? Normalisht, duam ndryshimin dhe e zgjodhëm vetëvendosjen me Albin Kurtin kryeministër. Ju besoni se ndryshimi vjen me Albin Kurtin? Absolutikisht po. A jeni të bindur tek fitoria e tij? Shumë i bindur. Edhe nëse nesër ai do të jetë kryeministër, çfarë prisni nga zoti Kurti? Do i pres gjitha atë programi që kemi, ato pikat, të gjitha do i pres. Dhe ato pikat do i arrisnin me Albinin kryeministër. Jetoni në Suedi dhe teksa flisnin për Albinin, duke se preferoni të ktheheni në Kosovë nëse ai do të jetë kryeministër. Kosova është zemra e Shqipërisë dhe ne diaspora i takojmë Kosovës. Nga vini? Edhe na vim nga Suedia, kemi ardhur ankas për me votua lëvizjen me vendosje dhe Albin Kurtin. Dhe çfarë prisni nesër nga zoti Kurti nëse do të jetë kryeministër? Pritja është ashtu siç edhe populli dëshiron vet, ndryshimin e madh, vetting gjithkohon, domthonë drejtësi gjithkohon dhe hajna sparit të arrestojmë dhe të fillojë shtetit të funksionojë. A mund të më thoni pse i besoni zotit Kurti? Nuk dëgjova. Pse i besoni zotit Kurti? I besoj zotit Kurti se kërkon një program të jashtëzakonshëm gjithë për gjithë shtetin. Një herë për gjithmonë t'ju thojmë fond çdo korrupsion, çdo të padrejtë për të jenë të drejtë të gjithë të kenë njësoj. Po kisha shpresë se fiton Albini, edhe Albini është një energji e papare, cila më ka tërheq, më kthy edhe me kontribut. Mundësia që Albini të jetë kryeministër ju riktheun me dveç? Po.
Festimet kanë zgjatur deri vonë, Albin Kurti vetëvendosje se tham që shpalli fitoren pas një avantazhi të lehtë ndaj LDK-s Vjosa Osmanit, megjithatë edhe kjo e fundit të shprehur se do të pres numërimin edhe të votës së fundit e për të respektuar e për të pranuar më pas çdo rezultat që vjen nga vota e qytetarëve më 6 tetor, por edhe për sa vota do të pres të paktën LDK-ja pasi ka një luhatje të lehtë vazhdimisht edhe pse shkon deri në 1% mes vetëvendosjes që është e para dhe LDK-s e cila ndodhet në vend të dytë. Kam në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë kolegen Rosalba Bedo live nga Prishtina. Rosalba, edhe 4% e votave në total mbeten për të numëruar që të kemi më pas edhe një rezultat final për zgjedhjet e 6 tetorit? Përshëndetje Denisa, në fakt votimi është mbyllur që mbrëm, megjithatë nuk janë përditësuar të dhënat sa i përket 4%-shit, pritet të ketë një përditësim në minutat në vazhdim. Përsërisim se sipas votave të numëruara, pra 96% të votave të numëruara, vetëvendosje kryeson me 25.79% të votave. Në vend të dytë është Lidhja Demokratike e Kosovës me 25.5% të votave, PDK është forca e tretë me 21.15%, pastaj është koalicioni AK-PSD me 11.63%, AKR-Nisma me 4.92%, pra nuk e ka kaluar pragun deri në 96% të votave të numëruara dhe lista serbe me 6.21%. Unë kam këtu zëdhënësin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotin Valmir Lezi, i cili mund na japi më shumë detaje lidhur me procesin. Përshëndetje zoti Lezi, ju komplimentoj fillimisht për procesin e shpejtë të votimit, të numërimit, ka qenë shumë i saktë. Faleminderit shumë. Po e marrë si një vlerësim të jashtëzakonshëm sidomos kur vjen nga mediat. Atëherë 4% të votave nuk janë përditësuar të dhënat për 4% të votave. Pse? Deri më tani, pra deri mbrëm. Në fakt, pasi është përmbyllur numërimi i fletvotimeve, sepse në Kosovë do të thotë numërimi i fletvotimeve bëhet në vendvotim, ka filluar shfaqja e të dhënave në sistemin tonë në webfaqen e KQZ-s. Deri mbrëm vonë janë shfaqur rreth 96% e rezultatit të vendvotimeve, ndërkaq për 4% të vendvotimeve të tjera, këto rezultate nuk janë procesuar, ndoshta për arsye të ndryshme, ka ndonjë mospërputhje, por do ta kemi parasysh se këto që kemi shfaqur janë rezultate preliminare, por edhe pse janë preliminare, do thotë jo përfundimtare, ne po bëjmë përpjekje që gjatë ditës së sotme në kuadër të këtij rezultati ti bashkangjesim do thotë të dhënat nga këto vendvotime. Tashmë puna e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve orientohet në një drejtim tjetër deri tek shpallja e rezultateve përfundimtare, pasi janë procedura që do të na marrin kohë disa ditë, pra të vim deri tek rezultati përfundimtar. Pra do duhen disa ditë deri tek rezultati përfundimtar. Po sigurisht. E para ne do të presim deri sonte në orën 19 nëse do të ketë ankesa nga ana subjekte politike dhe vëzhguesve lidhur me ngjarjet e djeshme në vendvotim. Pastaj në qendrën e numërimit dhe të rezultateve, e cila është në afërsi të Prishtinës, grumbullohet i gjithë materiali zgjedhor nga të gjitha komunat e Republikës së Kosovës dhe nga ku evidentohet ky material dhe të dhënat futen në sistem. Kjo është një procedurë e cila na merr kohë disa ditë, pasi bëhet fjalë për mira ta zëm fleta, mira të dhëna të cilat duhet të procesohen deri që të vijmë deri tek rezultati përfundimtar. Gjithashtu janë disa procedura të tjera, për shembull kemi numërimin e votave me kusht, votave me post dhe votave të personave me nevoja të veçanta. Pikërisht tu do doja të ndalesha, zonja Osmani nga LDK ka thënë se nuk do të shprehet derisa të ketë një rezultat edhe të këtyre votave me kusht dhe votat e diasporës. Kur pritet të kemi një rezultat sa i përket këtyre votave? Po, fillimisht, më lejoni t'ju informoj se tazëm nga votat të cilat kanë ardhur përmes diasporës, sipas të dhënave, pra sepse ky proces është përmbyllur me datë 5 tetor, sipas të dhënave numri i pakove me fletvotime të supozuara, me fletvotime ka qenë rreth 16.000. Do thotë ne aktualisht nuk e dimë se sa është numri i fletvotimeve brenda atyre pakove, pasi janë të mbyllura dhe pasi të zhvillohen disa procedura që janë para në QNR, ato pako hapen dhe bëhet numërimi tyre, shqyrtimi dhe verifikimi tyre dhe do dim saktë se sa është numri i fletvotime, pastaj sa është numri i fletvotimeve të aprovuara dhe sa të refuzuara.
për të filluar më pastaj për numërimin e këtyre fletvotimeve. Janë gjithsej 16.000? 16.000 pakut e supozuara me fletvotime, por do të thotë se sa është numri fletvotime, ne nuk e dim akoma. Ndërkaq sa i përket votave me kusht, pra në Kosovë lejohet votimi me kusht për ata qytetarë, për ata votues që nuk mund të shkojnë në vend votimin e tyre, mund të votojnë në cilën do qendër, me që Kosova është një zonë zgjedhore, në cilën do qendër mund të hedhin votin e tyre me kusht. Por ky numërim i këtyre votave nuk bëhet me njëherë pasi të përfundon votimi. Arsyeja sepse bëhet disa ditë më vonë është sepse librat ku nënshkruhen votuesit, ne të gjitha ato i skenojmë dhe kjo bëhet me qëllim që të verifikojmë nëse një votues i cili ka votuar në vend votimin me kusht, ka votuar edhe në vend votimin e tij të rregullt ku e ka. Kjo bëhet për të parandaluar do thotë keqpërdorimin e mundshëm. Në rastet kur verifikohet se votuesi ka votuar edhe në vendvotimin e rregullt dhe në vendvotimin me kusht, vota nga vendvotimi i rregullt sigurisht që refuzohet, por edhe pastaj ky rast procedohet në organet e ndjekjes. Ndërkaq sa përket votave të personave me nevoja të veçanta, gjithashtu është një procedurë pak a shumë e njëjtë, na duhen disa ditë dhe krejt kjo ne po shpresojmë që do shta deri ka fundi i javës së ardhshme të arrijmë të fillojmë me numërimin e këtyre votave, të cilat do t'i bashkangjiten rezultatit përfundimtar. Rezultati midis vetëvendosjes dhe LDK-s është i ngushtë. A mendoni se do të bëjë diferencë votat me kusht dhe ato diasporës? Do ta kemi parasysh që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shpallur rezultate përfundimtare dhe është në traditën e KSZ-s që të mos komentoj rezultatet, qofshin ato preliminare. Një parashikim, duke u bazuar edhe në zgjedhjet më parshme. Do ta kemi parasysh do thotë që puna e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve orientohet në aspektin e ofrimit të shërbimeve teknike për të gjithë votuesit në mënyrë që ata të mund të shprehin vullnetin e tyre. Ndërkaq sa i përket rezultateve, jo vetëm në këtë proces, por as në të kaluarën KSZ asnjëherë nuk i ka komentuar. Nuk e di Denisa, a ka ndonjë pyetje nga studio? Do të presim edhe ne rezultatin përfundimtar dhe zyrtar Salbat Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Falenderoj për këtë lidhje drejt për drejt dhe raportimin e këtyre të dhënave. Ndërkohë, pasi shpalli fitore në zgjedhjet e një dite më parë, Albin Kurti tha se është gati të bashkëpunojë me LDK në qeveri, siç në fakt duhet kishin garuar edhe të dielën si një koalicion i përbashkët, ndërsa përpara simpatizantëve të mbledhur në sheshin Skënderbej, me të cilët edhe festoi fitoren, Kurti tha se ndryshimi i vërtet demokratik vjen kur opozita bëhet qeveri. Me Lidhjen Demokratike të Kosovës kemi pasur bashkërendim të mirë opozitor. Është për të ardhur keq që nuk e shndruam edhe në projekte përbashkët me koalicion parazgjedhor siç po ta propozuar unë. Por si do që të jetë, jemi ku jemi dhe unë atyre u ashtri dorën e bashkëpunimit si kryeministër i ri i Republikës Kosovës pas këtyre zgjedhjeve me peshë historike. Ne konsiderojmë që ndryshimi vërtet demokratik është kur opozita bëhet qeveri. Opozita ka fituar bindshëm dhe kësaj fitore dhe këtij ndryshimi opozitor i prin lëvizja vetëvendosje dhe unë si kryeministër i ri i Republikës Kosovës. Me qeverisjen tonë nuk ka mohojna në qeveri. Por me shtetin e së drejtës, hajnat do të luftohen, hetohen, gjykohen, dënohen edhe në shoqëri kudo që janë. Natyrisht që ne do të presim rezultatin final, sepse si që keni parë, sa më shumë vota që numëroheshin edhe dallimi do të thotë herë dilke LDK-ja e para, nga njëherë edhe VV-ja. Tani dallimi është diku 0.7% mos gabofsha. Prandaj është edhe e domosdoshme që të pritet numrimi i votave me kusht të atyre të mërgatës të cilat mund të bëjnë dallimin. Dhe natyrisht që në fund ne do të pranojmë, respektojmë në tërësi vullnetin e sovranit. Vetëm pasi të numërohet edhe vota e fundit, atëherë ne do të mund të flasim për koalicione. Por besoj tashmë e kemi bërë të qartë që më shumë se një muaj
që LDK-ja në asnjë mënyrë nuk pranon të negociojë çfarëdo marrëveshje me PDK-n, kurse për partitë e tjera mund të flasim. Së bashku me Partinë Demokratike të Kosovës kemi punuar shumë që t'i fitojmë këto zgjedhje, por nuk fituam. Qytetarët kanë dhënë verdiktin e tyre dhe ne e pranojmë. Partia Demokratike e Kosovës do të kaloj opozit. Por ne do të vazhdojmë të shërbejmë kombit dhe shtetit. Kjo fushat për mua ka qenë shumë e veçantë. U jam shumë falenderus dhe për jetë mirënjohës mira njerëzve që kam takuar tërë këto javë. Kemi ndarë momente të jashtëzakonshme bashkë. Antarëve dhe aktivistëve të Partisë Demokratike të Kosovës, ju them, ndjehu i krenar me punën tuaj, sepse edhe unë ndjehem shumë krenar me ju. Keni bërë një punë të madhe dhe besimi im të ju është i palekundër. Ju duhet të besoni dhe të punoni çdo ditë për një Kosovë më të mirë. Ne nuk ndalemi asnjëherë, ne së bashku do të vazhdojmë. Ju falenderoj nga zemra. Kryeministri në ikje, Ramush Haradinaj, nuk shfaqi pendes për atë fjalë që pa thënë kur ai dha dorëheqjen se do të shkonte në Hag në gjykatën speciale si qytetari i Kosovës dhe kishte vendosur t'ia kthente mandatin popullit. Ky gest e kaloi në opozit Haradinaj. Ja dorëheqje të parevokueshme nga detyra e kryeministit të Republikës Kosovës, deri kryeministit edhe i shtetit duhet ruhet, edhe unë nuk e postroj asnjëherë, nuk mendoj që do të një abok të Kosovës, me shku në detyrë atje. Edhe nuk ja bëj. Kërkesa e drejtë është që mandati kthehet sovranit. Pra jo të tjerëve, po sovranit, popullit, e popullit vendos si vlerëson më tuti. Këto zgjedhje kanë shku në mënyrë më të mjaftueshme dhe Kosova vërtet ka treguar pjekurin më të madhe politike deri tani. Nikosisht këto zgjedhje për herë parë është votuar vetëm me dokumente pra të plotësuara prej Republikës Kosovës, edhe sfundja ajo që është më e rëndësishme apo atë u vërtetu se mandati është dhe herë më i sigurt kur i kthehet popullit, sidomos në momente pra të presione dhe politike në nivelin, shpresoj që ky standard i krijuar do të respektohet gjithnjë. Mirë, rikthehemi në studio, do të mbetemi të fokusuar sigurisht sikurse e theksuam që në nisje të këtij transmetimi tek zhvillimet në Kosovë. Si pritet, si është pritur fitoria e Albin Kurtit, një koalicion i mundshëm me LDK-n, por sigurisht edhe marrëdhëniet e Tiranës zyrtare me Prishtinën, marrëdhëniet e Prishtinës me Bashkimin Evropian, me ndërkombëtarët dhe sigurisht një normalizim i marrëdhënieve me Serbinë. Është bashkuar me mua në studio ish ministri i jashtëm zoti Dritan Sheu. Mirë se erdhët zoti Sheu. Dhe studiues dhe njohësim mirë i çështjeve të rajonit zoti Redi Sheu. Mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Zoti Sheu, dua ta nis më një herë me ju. Kosova zgjodhi vetëvendosja e para, Albin Kurti, përkthehet kjo më një herë në një marrëdhënie të re, Prishtinë zyrtare, Tiranë zyrtare, dhe si e shihni zotin Kurti në kostumin e kryeministrit? Së pari unë mendoj që unë do të evitoj të bëj konkluzionet, sepse shoh që rezultati është mjaft i ngushtë midis dy forcave politike, kështu që do të preferoja më mirë të prisja rezultatin final, dhe pastaj padyshim është politika kosovare, janë ata që fitojnë në Kosovë, që do vendosin kush do të kryeministër, si do jenë koalicionet dhe si do jetë qeveria e jashtme. Të dëgjova realisht edhe nga të dy drejtuesit kryesorë që folën para pak minutash. Pra kjo është më racionale, ne nuk kemi pse të bëjmë të tilla precipitime, në një kohë që atje vazhdon numërimi votave dhe padyshim diferencat nuk janë të tilla të cilat të thonë që është kjo apo është ajo në mënyrë sigurt. Kështu që rëndësi kanë për ne marrëdhëniet Shqipëri-Kosovë, rëndësi ka partneriteti shumë i ngushtë Shqipëri-Kosovë, që duhet vazhdoj, duhet jetë vazhdimisht në ngritje, duke u bazuar mbi përmbushjen e standardeve të dy palëve të Bashkimit Evropian, mbi vullnetin e përbashkët të dy palëve për shkuar për të bërë nesër antar të Bashkimit Evropian, për të krijuar
strukturat e përbashkëta të ngjashme me njëra tjetrën të bazuara mbi modelin e Bashkimit Evropian dhe jo me modelet të tjera, duke punuar që hapas hapi në rrugën e integrimit evropian, ne të zhvlerësojmë kufit që ndajmë midis nesh për të arritur të zerojmë ato nesër kur të jemi të dy palët bashk antar të Bashkimit Evropian. Pra, unë mendoj që kjo do të jetë rruga që do ndiqet së bashku edhe në periudhët e ardhshme midis Shqipërisë dhe Kosovës. Shpresoj që të dilet jashtë disa elementeve populist, propagandistik, të rrezikshëm, që kanë zënë vend veçanërisht nga qeveria e Tiranës në këtë periudhë për të hequr vëmendjen nga problemet e mëdha dhe për të krijuar disa tymnaje nacionalizmi, të cilat nuk i shërbejnë interesave as Shqipërisë, as Kosovës, as rajonit, por të jenë realisht në bazën e interesave të përbashkëta, në bazën e marrëdhënieve të ngushta, por gjithmonë duke pas si objektiv final integrimin në Bashkimin Evropian të dy vendet tona. Ne si Parti Demokratike padyshim sot në opozitë, nesër në qeverisje, do të jemi shumë të qartë në këtë rrugë, jemi shumë të vendosur në këtë rrugë, jemi shumë të vlerësojmë absolutisht në ekstreme partneritetin Shqipëri-Kosovë, duke pas si objektiv final të integrimin e dy vendet tona në Bashkimin Evropian. Nga ana tjetër do të them se ky rezultat zgjedhor dha dhe një mesazh. Dha dhe një mesazh, pavarësisht kush do të them fituesin e thonjza i ngushtë që do dalin në fund fare, sepse realisht goditi një strategji, një teori që është një teori e rrezikshme për Kosovën, për sigurinë e rajonit, është një teori e vjetër sërbe që u tentua të rigjallërohet përsëri, që është teoria e shkëmbimit të territoreve. Pra, unë mendoj se ky rezultat tregoi që Kosova nuk e pranon këtë teori. Kosova është për një marrëveshje të drejtë, transparente, me Serbinë, absolutisht do jetë e tillë, padyshim mbi bazën e përfundimit të kësaj marrëveshje me njohjen reciproke të dy vendeve dhe me respektimin e sovranitetit qeverisës dhe toksor të dy vendeve. Si të veten mundësi për të bërë të mundur që hapat e tjera të jenë pastaj hapat e integrimit në Bashkimin Evropian. Megjithatë, çështja e Kosovës duket se është bërë një çështje që ka pushtuar edhe më shumë ka marrë më shumë vëmendjen e Shteteve të Bashkuara. Sikur të mos mjaftonte Bashkimi Evropian si një negociator mes palëve, tashmë janë dhe Shtetet e Bashkuara, ambasadori Grenell, ambasadori amerikan në Gjermani që do të shërbejë negociator mes palëve. Pavarësisht se mund ndoshta të shërbejë më shumë administratës amerikane për ta patur ndoshta edhe si një formë suksesi apo fitore për zgjedhjet e ardhshme, por unë mendoj dhe padyshim kjo është rëkysh realiteti që involvimi amerikan, përfshirja amerikane në zgjidhjen e problemeve, jo vetëm midis Serbisë dhe Kosovës, por dhe të rajonit tonë është shumë e rëndësishme. Është ekstremisht e rëndësishme. Është thelbësore pikërisht për stabilitetin e rajonit, për paqen e rajonit, për procesin e integrimit evropian të rajonit, dhe padyshim për ne shqiptarët si një pjesë e popullsisë që kemi mësuar shumë në histori në këtë rajon dhe që realisht mbas vitit 92 ne filluam të rivendosim autoritetin ton, rolin ton të madh në rajon, i cili filloi me demokracinë në Shqipëri, vazhdoi pasaj me ndryshimet e tjera në vendet e tjera të rajonit, arriti kulmin me pavarësinë e Kosovës dhe padyshim dhe me probleme demokratike shumë të rëndësishme thelbësore edhe për shqiptarët në Maqedoninë e Veriut dhe në Maltezi. Pra, gjithë ky proces do të ishte i parealizueshëm pa mbështetjen e madhe amerikane, pa involvimin e thellë amerikan, pa rolin e madh të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe absolutisht këtu ka padyshim një lidhje të ngushtë organike midis Bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka një lidhje organike, ka një strategji të përbashkët, ka një koordinim përbashkët, ashtu siç pati edhe në proceset e pavarësisë Kosovës, edhe luftës që u bën në Kosovë për liri, ashtu si pati në proceset e Maqedonisë, demokratizimit të Maqedonisë, apo dhe në Mali të Zi, dhe ashtu siç ka realisht edhe për proceset e integrimit evropian të Shqipërisë, i cili është një proces shumë i rëndësishëm dhe thelbësor për ne, për shqiptarët,
dhe veçanërisht për Shqipërinë për të ruajtur një rol shumë të rëndësishëm për stabilitetin e rajonit. Zoti Sheu, ajo çka ra në sy të paktën për gjatë këtyre 40 tetorëve ishte qytetaria, që është përmendur kaq shumë në Kosovë, qoftë në fushatën zgjedhore, në ditën e votimeve dhe menjëherë deklaratat që pasuan. Zoti Veseli pranoi humbjen, zoti Haradinaj pranoi që ishte vendimi i drejtë për dhënë dorëheqjen për t'i hapur rrugë një qeverie të re. Është vërtet një moment kthese për Kosovën? Është një shembull i mirë edhe për neve, domethënë ideja është që ata treguan një farë emancipimi të ndërgjegjes politike si shoqëri, në cilën është rasti që dhe ne si shoqëri shqiptare politikisht marrim disa leksione. Mënyra se si u zhvilluan zgjedhjet, rezultatet që dolën, ajo korrektesa në deklarata, janë format cilët shërbejnë edhe neve si politikën shqiptare për të marrë disa mësime në mënyrën se si ky popull është aq i emancipuar nga ana politike, ndërgjegjës politike. Kështu që është një shembull i mirë, mënyra se si del rezultati, sa shpejt del rezultati, sa me rregull bëhen disa deklarata, pra është një shkallë më lartë edhe për vetë Kosovën, por një shembull i mirë për neve. Gjithashtu. Një opozitë pas 15 vitesh për herë të parë në pushtet dhe 3 lider historik të Kosovës. Zoti Haradinaj, zoti Veseli dhe zoti Limaj që kalojnë në opozit. Ka që vështirë është për ta provuar dhe në Shqipëri njerë? Unë mendoj që në Shqipëri e kemi provuar disa herë. Por e kemi provuar rotacion pas 8 vitesh. Por problemet në Shqipëri, realisht nuk dua të hyj të bëj krahasime të Shqipërisë dhe Kosovës, sepse nuk kam asnjë dëshirë të bëj diçka të tillë. Por unë do them, meqense ju i hapët problemet e Shqipërisë, problemet e Shqipërisë sot dominohen padyshim nga rreziku i madh i konsolidimit se është krijuar të një autokracie antidemokratike, i cila bazohet në lidhjet e saj me krimin, në deformimin e thellë të demokracisë shqiptare, por bazohet gjithashtu edhe në disa lidhje të rrezikshme, të dyshimta, jo të natyrshme dhe të skajshme ndërkombëtare, të cilat të synojnë realisht të krijojnë një autokraci në Shqipëri dhe të mbajnë Shqipërinë jashtë Bashkimit Evropian. Për mua, ky është një problem i madh në Shqipëri që jemi sot, është një situatë megjithmonë e vështirë, është një situatë që opozita shqiptare, Partia Demokratike janë përgjigjur me masa, me vendime të ashpra, të vendosura, të qarta, të cilat padyshim synojnë të sensibilizojnë opinionin e brendshëm, të sensibilizojnë opinionin e jashtëm, të mobilizojnë dhe në fundit të krijojnë një lëvizje popullore i cila i thotë ndal autokrasisë. Sepse shiko, në Shqipëri jemi një vend i cili realisht është sot përpara grushit shtetit. Një vend pa gjykatë kushtetuese, një vend pa gjykatë të lartë, një vend në cilin kemi një parlament antikushtetues me 122 njerëz, nga cilët 42 janë ca pupatës të marrë në mënyrë antikushtetuese dhe antiligjore në parlament, një vend që nuk respekton absolutisht principet e demokracisë, sepse nuk mund të respekton principet e demokracisë. Pra, jemi një vend i cili është e vështirë të flitet për rrugë ligjore dhe legale dhe institucionale në zgjidhjen e çështjes. Ky është problemi dhe kjo pastaj të imponon pastaj të drejtohesh tek njerëzit, tek opinioni i përgjithshëm, të lëvizjet e mëdha popullore, të cilat janë vendimtare në këtë raste të tilla kur deformohet kaq shumë demokracia. Le të keja zoti Sheu, po? Do thoya pikërisht për shtuar dhe që zoti Sheu, ideja që më shumimin e demokraci totalitare, me kemi pasur herë tjera, domethënë ideja është që kur fasada e zgjedhjeve është fasadë, por nuk është thelb demokratik, ajo kthehet në një demokraci totalitare, e cila çuditërisht ka edhe mbështetje ndërkombëtare në disa procedura siç është reforma e drejtësisë e tjera, të cilat sigurisht kanë atë rëndësinë e vet. Po thoshit? Për ta kthyer edhe një herë në Kosovë, zoti Kurti do të provohet për herë të parë në qeveri, por LDK ka qenë. Sistemi zgjedhor në Kosovë do që patjetër të ketë një koalicion për të bashkëqeverisur. Sa afër dhe sa larg janë programet e LDK-s dhe vetëvendosjes? Vjosa Osmani është shprehur që do ta drejtojë ajo dialogun me Serbinë, ndërsa zoti Kurti rikthehet edhe një herë ides për të rishikuar gjitha marrëveshjet e arritura deri tani me Serbinë. S'ka përqen e lehtë, shumë e vështirë ka përqen, sepse ideja është që ata dy janë të dënuar të jenë së bashku, sepse nuk ka formë tjetër për të qeverisur Kosovën në këtë formacion që kemi ne elektoral tashmë.
Kështu që ata do të gjejnë, është edhe një shkallë tjetër emancipimi duke u kthyer asaj që thash përpara, sepse do të gjejnë gjuhën e përbashkët të dy forcat politike, duke qenë se kanë edhe disa këndvështrime të ndryshme për sa i përket qasjet që i kanë në rajonin, qasjet që i kanë edhe me nacionalizmin si term, por edhe qasjet që i kanë për sa i përket së ardhmes. LDK e ka më të thjeshtë sepse e ka treguar, por vetvendosa do të ketë kujdes për arsye sepse ajo duhet të vetvendos në një kohë kur nuk vetvendoset. Pra, sot është vështirë të thuash mund të vetvendosen kosovarët për fatin e tyre, sepse vetë gjeopolitika e rajonit është në dorë të fuqive të mëdha, kryesisht të Shtetet Bashkuara. Kështu në këtë kuptim vetevendosja duhet bëj disa le të themi modifikime të shëndetshme në qëndrimet e saj në raport me interesat e Kosovës, në raport me dhe partnerët ndërkombëtar. Roli i presidentit Thaçi, zoti Sheu, në gjithë atë që do të jetë skena e re politike e Kosovës tashmë, nuk do të ketë më një PDK në pushtet? Duket se roli i zotit Thaçi. Unë mendoj se zoti Thaçi mori një përgjigje shumë të qartë nga këto zgjedhje. Kjo zgjedhje hodhi në kosh idenë e shkëmbimit të territoreve. Absolutisht. Një ide kjo thellësisht e rrezikshme, një ide e lindur, si thash pak përpara, nga një ëndër e vjetë serbe e Serbisë së Madhe dhe e krijimit të Serbisë si një rol dominues në rajon, ide e cila disa herë me forma nga më të ndryshmet. Unë kam dëgjuar dhe propozime edhe nga fatkeqësisht edhe nga Tirana në për të gjë, për krijimin gjoja të një Schengeni ballkanik, të një Beneluxi ballkanik, që janë absolutisht të gjitha janë spekulime dhe që shpërputen me ëndrrën e re tashmë, apo të vjetën pak vite, po të re, të Jugosllavisë së re, të Serbisë që të ketë një rol dominues në Ballkan, sepse realisht sot lëvizja e lirë e njerëzve në Ballkan është krejt e lirshme. Rregullat e tjera të lojës, të investimeve, të lëvizjes madrave, të bashkëpunimit misionet, duhen bazuar vetëm mbi standardet e Bashkimit Evropian, që të përgatisin vendin tonë drejt integrimit në Bashkimin Evropian, duke përmbushur kushtet që dëvë Bashkimi Evropian, të krijosh pasaj të tjera njësi, të tjera element. Unë mendoj se vetëm vonojnë integrimin e rajonit tonë, largojnë i rajonin tonë nga Bashkimi Evropian, e çojnë drejt vendeve të tjera të cilat janë të interesuar për të mbajtur rajonin tonë nga Bashkimi Evropian, dhe shkojnë paralelisht e përsëris prapë me ëndrrën e Jugosllavisë së re, për të forcuar dhe për të krijuar një rol parsor të Serbisë në rajon, e cila realisht do të ishte një gjë shumë e rrezikshme dhe kryesisht në kundërshtim me interesat jo vetëm të shqiptarëve në rajon, por dhe të paqes, stabilitetit dhe integrimit të rajonit në Bashkimin Evropian. Gjatë fushatës, zoti Haradinaj është pyetur nëse ka patur kontakte me zotin Thaçi për gjatë muajve të fundit dhe zero kontakt, paktën edhe institucionalisht. Sa do t'i shërbente Kosovës edhe në arenën ndërkombëtare një krizë e tillë institucionale mes kryeministrit dhe presidentit? Nuk është as pak e shëndetshme, po do të thonë që në përgjithësi qeverisja e mëparshme është një qeverisje e cila ka pasur shumë po thjesht pak rezultate, vetëm rezultati ishte taksa, po themi politikisht. Rezultatet në qeverisjes në Kosovë është vështirë të gjesh domethënë në qeverisjen e mëparshme. Kështu që edhe ftohja ka filluar që në momentin kur bë koalicioni, që ishte koalicion i stisur pak shumë, do thonë që me shkputjen listë serbe, pastaj edhe konfliktet me njëri tjetrin midis Kadir Veselit dhe zotit Haradinaj, për shkak të taksës e çuan domethënë këtë qeverisje në një qeverisje që shtyhej me forcë. Dhe ashtu siç u shpreh edhe zoti Haradinaj, domethënë këto rivotimet, pra zgjedhjet parakoshme ishin të domosdoshme sepse formacioni më parshëm politik nuk përfaqësonte vërtet karakterin dhe hartën elektorale të qytetarëve të Kosovës. Sigurisht që nuk është shëndetshme, sigurisht që duhet detyrimisht ndërtohet një dialog. Presidenti Thaçi ndodhet tashmë përballë një realiteti të ri politik, i cili që është ndoshta për herë të parë pak edhe i veçantë, për nga forma se si dy partitë e mëdha do duhen të gjejnë gjuhën e përbashkët në programe të ndryshme. Unë besoj që zoti Thaçi nuk ka alternativë tjetër veç se t'i përshtatet këtij realiteti të ri politik. Megjithatë, ajo çka më ka rënë në sy të paktën dhe çka personalisht nuk prisja, ishte renditja në vend të katërt e zotit Haradinaj, me një popularitet gjithnjë rritet paktën për gjatë vitit të fundit në vend të katërt, edhe pas dorëheqjes. Unë nuk dua të bëj komente për rezultatin në figurën politike edhe për votën. Vota atje është populli i Kosovës që votoi.
Unë duhet vlerësoj zotin Haradinaj shumë për ato që ka bërë. Edhe politikisht? Politikisht, veçanërisht për një element shumë të rëndësishëm politik, sepse ai me guxim ju kundërvu idesë së shkëmbimit territoreve. Absolutisht. Dhe i vetëm? I vetë ju kundërvu duke kaluar dhe në ca masa tjera ekstreme për të ndaluar këtë ide të avansonte rrezikshëm për Kosovën, për shqiptarët, por edhe për rajonin, dhe si për të gjithë cilin ai padyshim ka një merit mjaft të madhe. Por megjithatë është vota e elektoratit kosovar, e cila vendos për renditjen e forcave politike. Unë them të presim përfundimin e votimit. Mendon se do ndryshoj diçka i 4%? Nuk them për zonën e Haradinajt, them në tërësi, domethënë, sepse realisht, veçanërisht në majën e klasifikimit, rezultati kaq i ngushtë sa është mirë të pritet rezultati final përpara. Siç deklaruan edhe dy drejtuesit kryesorë të atyre forcave politike. Zoti Shehu? Një qeveri pa Haradinajn tashmë në opozit? Nuk është në çudi e madhe. Ideja është që vërtet ai bëri një aksion i cili ishte për të lavdëruar, por do të themi që edhe qytetarët e Kosovës e dinë që në gjatë kësaj qeverisje ka pasur probleme sidomos me shpenzimet, me nepotizmin, me fryrjen e qeverisë, fryrjen e administratës etj. Që janë ca smundje të cilat ndoshta shpesh edhe këto koalicionet e stisura të imponojnë. Fakti, rezultatet janë koforta, shifrat janë koforta, tregojnë që ai nuk ishte një populizëm i cili kishte rrajt në gjithë elektoratin, ishte një aksion i mirë, por si duket nuk ishte aq i mjaftueshëm sa të garantonte zoti Haradinaj një fitore, domethënë ose një rritje më të madhe në elektorat. Faleminderit zoti Redi Shehu që ishte me mua në studio, zoti Tritan Shehu, faleminderit për optikën tuaj. Faleminderit juve. Faleminderit. Ndërkohë ne do të zhvendosemi sërish shikues nderuar në Kosovë, atje ku ndodhet kolegja Alba Alishani për të na përcjell gjithçka ndodh në Kosovë në këto minutat të fundit, le të themi, të numërimit të votave të fundit për të patur më pas edhe një rezultat zyrtar. Alba, të përshëndes. Shoh që je në ambiente të brendshme në këto momente, jo më në qendër të Prishtinës. Kemi ndruar një kapitull dhe nisa jemi për të analizuar një etap tjetër interesante. Një gjë dhe elementi cili u vunë duke dhe bëri diferencën në prag zgjedhjesh edhe në prag të publikimit të këtyre rezultateve të zgjedhjeve të parakohshme në Kosovë ishin exit pollet, projekcionet dhe analizat e shumta. Të gjithu përafruan, por njëri prej tyre ju la impresionet gjithve. Ishte pothuajse 100% i saktë. Dhe autori i tij është pikërisht zoti Armend Muja, i cili sot është bashkuar me ne dhe do të na thotë cila ishte metodologjia që përdori dhe si arriti që rezultati të jetë kaq i saktë, sikurse votimi ishte kryer ndërkohë që ishte thjesht një projekcion parazgjedhor. Zoti Armend Muja, analist politik, mirëdita dhe mirë se u gjej në Prishtinë. Përshëndetje dhe shikuesit ju në Tiranë. Keni bërë një parashikim, projekcion analitik le ta quaj, më thatë se keni përdorur një metodologji ndryshe. Ishit pothuajse 99.9% i saktë. Si ja dolët? Në fakt, është një ekstenzion e një projektit kërkimit shkencor që këmë pasë në maherët e zgjedhjet e fundit në Amerikë dhe në Britani të Madhe. Do më maherët na kemi arrit me i përcaktu fitues të gjitha primaries në Shtetet Bashkuara të Amerikës me garën Trump-Clinton edhe fitoren e Trump që ishte kështu na kemi pas arrit me përcaktu pak më herët. Edhe tash këtë ekstenzion e kemi ballë në Kosovë dhe Kosova është pak mostër e vogël, ka qenë pak më vështirë sepse është një shoqëri që ka pak dhëna, po megjithatë është një metodologji e re. Mesazhi këtu ka qenë që ne duhet të i kalojmë për metodat tradicionale, shkenca, po sidomos teknologjia informative na ka dhënë neve shumë metoda të pasura të hulumtimit të opinionit publik gjithë kohës, jo vetëm në momente të caktuara. Ka një preferencë në Ballkan për sondazhet janë një snapshot i momentit, ato të japin indikacione të përgjithshme, mirë, po nuk tregojnë faktor strukturor se si varion ose shkon votuesi. Ne kemi përdorur 4 analiza të ndryshme, ato i kemi kombinuar dhe për me minimizu gabimin e kemi bërë mesatarën e tyre. Në esencë janë 4 analiza, e para është analiza demografike. Pra, merret profilizohet votuesi mbi bazën e pikpamjeve të tina, mbi bazën e gjinisë të tina, origjinës krajnore, edhe krijohet një profil dhe me algoritëm pastaj e din me saktësi se çysh voton ai. Elementi i parë. Elementi i dytë i analizës është analiza e sentimentit, quhet kjo përdoret përmes rrjeteve të kërkimit.
kërkimit, merren gjitha ato komente, 1 milion komente janë marrë, janë procesuar, janë kategorizuar dhe pastaj janë zhvendosur për partitë të ndryshme politike. Elementi i tretë ka të bëjë me analizën e faktorëve strukturor. Unë e quaj analiza e Littman, aty ti merr gjithë faktorë strukturor, ekonomik, politik, kulturor, edhe pastaj i vendos se kën e favorizon momentumin politik dhe fundit është natyrisht unë ende e ruaj një dimension të dinamik, si që janë mesatarja e sondarzheve, jo vetëm në momentin e fundit, po sondarzhet gjatë gjithë vitit, sepse disa votues votojnë shumë herë, do të thotë në Kosovë rreth 70% e votuesve dinë kanë votojnë me kalimin e kohës gjatë gjithë vitit, mirë po ajo çka kemi ditë arsyeja e kësaj saktësie është fakti që ne kemi gjetë që në Kosovë janë diku 9% e swing voters, na i quajmë ose votues të luhatshëm, të zëmruar, sido që e kuptoni më mirë atje, dhe ata kryesisht dalin dhe votojnë në 10 ditë e fundit. Ajo është forca do të thotë që zakonisht i përcakton, ne shkencërisht i kemi lokalizuar ata, i kemi monitoruar gjatë gjithë ditës deri vonë në mbrëmje, i kemi kategorizuar dhe i kemi vendosur në favor. Në momentin e fundit kanë vendosur ata që duhet fitoj lëvizja vetëvendosje dhe ja na e kemi ditë një natë pak më herët. Dhe me sa duket, metodologjia e re që keni përdorur ju konsistoi shumë e suksesshme. Marzhi i gabimit ishte 1%, megjithatë për audiencën që na ndjek në Shqipëri dhe Tiranë duam listën eksakte që ju e kishit para se të mbylleshin qendrat e votimit. Lista eksakte unë ende e kam lëvizjen vetëvendosje me 26%, LDK-ja duhet jetë me 24.4%, PDK-ja duhet jetë me 12%, AK-PSD me 13%, NISMA duhet jetë me 5%, kurse partitë tjera serbe janë i kemi kategorizuar të tjerat, sepse është një mostër e komunitetit që janë shumë të vogël. Natyrisht kjo metodologji do të bëhet një pjesë do të bëhet si lantash, unë jam profesor në UBT dhe të njëjtë do të ofrohet si lantash tek studentët, në mënyrë që ata ta keni pikpamje të re se si bëhet në mënyra metoda më të sofistikume të marrjes opinionit publik. Në anën tjetër unë do të zhvendoset pak, ne në të ardhmen do ta studiojmë edhe Ballkanin, duke përfshirë edhe Shqipërinë dhe Maqedoninë. Më herët kishim një projekcion edhe për referendumin në Maqedoni, që po ashtu dul 100% i sakt. Ideja është që ti duhet të arrijë dhe diferenca që bëhet këtu është me kuptu votuesin, me profilizu ato dhe me monitoru gjatë gjithë kohës se ka përshkon. E thash dhe unë, gati 100% i sakt, sepse shifrat tuaja paraprake përkojnë me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe publikimet e minutave të fundit edhe në këtë orë që ne flasim. Megjithatë, më that pak minuta para intervistës se ka pasur një moment vendimtar dhe kanë qenë 5 ditët e fundit të fushatës elektorale. Pse ndodhe kjo dhe si e ndjet ju ndryshimin në sondazh? Në 5 ditët e fundit ka qenë diku rreth 63.000 votues që kanë qenë të hamencum se ka duhet shkojnë edhe te KRTV Dugagjini, aty ku kemi diskutuar, çdo ditë kemi diskutuar këtë ndodhi dhe në 5 ditët e fundit, ata thjesht ditën e fundit masa kryesore ka shku televizja vetëvendosje. Hamencimi tyne ka ndodhur, mendoj unë që kishte një frikë se ta votonin LDK, aty në ju duk sikur është një vazhdimsi, nga miliona komente që kanë procesu, atyre ju duki sikur është vazhdimsi e së kaluarës. Kështu që në moment fundit ata vendosin, pra u friguan se nëse voton Vjosa voton LDK-ja, ose fiton LDK-ja, atëherë ata du të shkojnë me PDK-n. Pra ishte një vendim i tyre, një verdikt i tyre që ta voton lëvizje vendosje, se vetëm këtë mënyrë ata mundën me u siguru që Kosova kur nuk kthehet prapa. Po në esencë mund të them që ajo që ka ndodhur dhe që ka vendosur ky votues është transformim rrënjësor politik. Marrë mend që ky transformim ka pasoja në 10 vitet e ardhshme, pozitive apo negative, ato i cakton, unë mendoj që do të jenë pasoja pozitive. Më folët për transformim rrënjësor, e parashikonte edhe sondazhi juaj një gjë të tillë. Më thatë se në impaktin e parë kur e publikuat, njerëzit ju thanë se ishte i çmendur si rezultat. Po, ka pasur vërtet ka pas një listë analizë aty te RTV Dugagjini që më kanë mbështetur jashtëzakonisht shumë, sepse edhe kjo Kosova është mjedis shumë i vështirë. Ke parasysh nuk është sikur shoqëri
perëndimore ku opinioni ju të respektohet, këtu është pak me risk. Megjithatë ata më kanë mbështetur 100% edhe në fillim thani s'ka shans, s'ka mundësi. Unë isha shumë i sigurt, 99% isha shumë i sigurt që ky do të jetë rezultati, edhe për atë arsye na dole mirë, pa natën isha pak i lodhur, sepse gjatë gjithë javës kemi procesuar dhëna dhe rezultate, edhe ja, bëjmë mirë që duhet. Megjithatë, rëndësi ka rezultati pothuajse 100% i saktë. Nga ana tjetër, a keni pasur një reagim nga subjektet politike, të cilat garonin dhe ju dëgjonin pothuajse çdo natë me këto projeksione? Realisht jo, nuk ka pas shumë e përjashtim të një javë më herët, ishte tek vendosja komunave. Unë ideja që komunat dhe qendrat e mëdha urbane në Kosovë janë të pavendosura. Dhe kur nuk kemi përcaktuar ca komuna, pastaj kishte disa reagime nga partitë, mirë, por përgjithsisht unë mendoj që shumicën e rasteve ata kanë një dozë të mosbesimit dhe ndaj analizës politike për shkak të tifozllokut politik. Mirë, po ata e dinë shumë mirë që unë nuk jam njëri prej atyre. Unë mendoj analiza politike është profesion i veçantë. Në rast se ti dëshiron më ju përkushtu kësaj në mënyrë profesionale, ai duhet të jetë profesionale pa ngjyrime politike, ani pse ne në brendësi mund të kemi edhe na preferenca politike. 5 ditëshi i madh i ndryshimit, i fundit i kësaj fushate elektorale, duket një element shumë diferencues dhe i rëndësishëm. A besoni se daljet publike dhe ato mediatike të kandidatëve që garonin për kryeministër mund ta kenë ndryshuar marzhin e rezultatit? Korrekt. Në 5 ditët e fundit ka qenë betejë për 60.000 votues të luhatshëm. Edhe unë mendoj që më bind ka qenë Albin Kurti, mbetja mrapa dhe mos ballafaqimi i Vjosa Osmanit me këtë grup të votuesve, mendoj që ka qenë humbja LDK-ja ka qenë përpara deri një javë më herët, ka qenë duke ikë 2% diferencë lëvizjeve vendosje dhe PDK-s, kurse në momentet e fundit ai votues verdikti i tij ka qenë të shkojë për Albin Kurtin, edhe pse kohë pas kohe ata e kanë vështruar me kujdes edhe Vjosa Osmanin, mirë po momentin e fundit ju ka dok investimin Albin Kurtin, ju ka dok pa ai i sigurt. Projekcione interesante, rezultate interesante që përkojnë me realitetin, i rikthejmë edhe njërë studios në këtë transmetim të drejt për drejt, nuk e di nëse keni pyetje shtesë. Dhe sa bukur është kur projekcionet përkojnë me rezultatet, Alba, ajo që doja të të pyesja në fakt është që çfarë do të presim në vijim, kur pritet një rezultat final dhe a priten bisedime nga sot mes vetëvendosjes dhe LDK-s? Denisa, duke se rezultatin final tashmë e kemi në duar, mund të themi që presim që në orët ose dhe minutat në vijim të kemi zyrtarizim të atij rezultati. Nga ana tjetër, duke se bisedimet qoftë dhe simbolikisht mund të nisin nga dita e sotme, dhe këtë e them gjithmonë referuar qëndrimit të mbrëmshëm të zotit Kurti, i cili kur foli si kryeministër i ri i Kosovës, që nesër do të nisë ndërtimin e qeverisë së re dhe do të nisë edhe bashkëbisedimin me zonjën Osmani për koalicionin e ri që duket një domosdoshmëri e pashmangshme për ta. Dhe ditë vrullshme priten në Prishtinën zyrtare. Faleminderit Alba Alishani për punën për gjatë gjithë javës së fundit, në fakt, jo vetëm për gjatë ditës së zgjedhjeve dhe sot. Një falenderim edhe për operatorin Gjergj Dudushi, për kolegun Erald Kucuku dhe Rosalba Bejdo. Keni qenë dy grupe të jashtëzakonshme për gjatë këtyre 48 orëve duke raportuar nga mëngjesi deri në mbrëmje. Faleminderit dhe punë të mbarë në vijim, do të jemi bashkë sigurisht deri në shpalljen e një rezultati final. Berat Buzhala, analist i njohur kosovar, dha për A2 një parashikim për të dielën e 6 tetorit, sipas tij do të merrte fund drejtimi i liderëve të luftës në Kosovë, ndërsa gara mes Albin Kurti dhe Vjosa Osmanit do të ishte po kaq e ngushtë. Kosova befason. Kosova është shumë vend i surpriza. Unë jashtëzakonisht besoj në këtë shtet dhe në këtë shoqëri. Pra ne bëjmë dallimin se di pse. Është një energji brendshme ju, na ta zëm shiko sportin, shiko plot vende të tjera, ku na depërtojmë edhe kemi një befasishëm ngritemi prej kur çdo kush na ka llogarit për të vdekur. Ndoshta edhe e shet që megjithatë pas ka vdekë edhe matutje diçka. Pra nervi kosovarëve është jashtëzakonshëm. Unë jam i bindur që ky është madje ndoshta kjo që po them tash s'ka bazë shkencore, mirë po ne kemi disa ritme 10 vjeçare që ne funksionojmë. 1989 Kosova e ka humbur autonominë te Serbia. 1999 ne jemi shliruar nga Serbia, 2008-2009 në shpallë pavarësia, tash është viti 2019, është viti i tranzicionit. Pra janë 10 vjeçaret, është një farë lloj cikli i brendshëm politik joni ku ne çdo 10 vjet bëjmë ndryshime të mëdha në mënyrën e jetesës tonë.
Filip Kosnet, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, shpreh kënaqur me rritjen e numrit të qytetarëve që shfrytzuan të dielën të drejtën për vot në zgjedhjet për Kuvendin e Kosovës. Një ditë mrekullueshme, i lumtur të shoh kaq shumë nga ju që votoni. Kjo dëshmon për kushtimin e fortë tuaj për të ardhmen e Kosovës. Kosova shtëpia juaj, ka shkruar ambasadori Kosnet në Twitter. Sipas të dhënave zyrtare, në zgjedhjet e një dite më parë votuan 30.000 qytetarë më shumë. Zgjedhjet në Kosovë janë cilësuar nga presidenti i Shqipërisë Ilir Meta një shembull i shkëlqyer i funksionimit të demokracisë dhe besimit tek demokracia dhe vota e lirë. Përmes një postimi në Facebook, kreu i shtetit shqiptar shkruan: "Urime qytetarëve të Kosovës dhe klasës politike që i treguan mbar botës se shteti i Kosovës është jo vetëm tërësisht funksional, por edhe një shembull i demokracisë në rritje, në një rajon që ende vuan nga autoritarizmi dhe pamundësimi i zgjedhjeve tërësisht të lira, si ato që gjithë bota ndoqët dje në Kosovë", përfundon Meta. Për kryeministrin shqiptar Edi Rama, zgjedhjet parlamentare në Kosovë ishin të suksesshme. Urime vetëvendosjes dhe Albin Kurtit për rezultatin më të mirë. Urime LDK-s e Vjosa Osmanit për rezultatin e dytë më të mirë. Urime PDK-s dhe Kadri Veselit për pranimin shembullor të rezultatit. Sa më e mbar, dita e re për Kosovën, shkrua në mesazhin e tij kryeministri Rama. Lulzim Basha deklaroi se Kosova hapi një faqe të re në rrugtimin e saj si shtet demokratik. Populli i Kosovës votoi për ndryshim duke mandatuar opozitën për të udhëhequr në rrugën e transformimit ekonomik dhe integrimit euroatlantik. Urimet më të përzemërta, lëvizjes vetëvendosje dhe LDK-s, Albin Kurti dhe Vjosa Osmanit përfitoren. Kosova i dëshmoi botës se është një demokraci funksionuese dhe se meriton sa më parë vendin dhe rolin në të gjitha institucionet dhe proceset ndërkombëtare. Urime Kosovë, shkruan Basha. Dhe me reagimet e liderëve nga Tirana zyrtare kemi ardhur në fund të ditarit të orës 9. Si gjithnjë ju kujtoj se për zhvillimet e ditës mund të na ndiqni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në internet, a2cnn.com, sikurse mund të informoheni dhe duke klikuar në rrjetet tona sociale. Bashkë ndajemi këtu shikim të këndshëm në vijim. Mirupafshim.